Ne kemi vënë alarmin bashkë qytetarët prej 4 ditës. Thirrjet tona kanë ra në vesh të shurdhurt, sepse nëse do ndryhyej në kohë, do i kursehej kjo traumë banorëve të Shëngjinit, do i kursehej kjo traumë biznesmenëve, edhe imazhit i këtij qyteti. Nuk do të kishim hotele të djegura, nuk do kishim shtëpi të djegura, nuk do kishim bare të djegura, nuk do kishim plazhe të bosh, siç ju i shikoni tani që nuk ka këm turistit, që iken djetë traumatizuar, do kishim një situatë krejt tjetër, por ata ishin të zënë me festivalin e tyre, me kongresin e propagandës, me luftën e brendshme, me skandalet për të menaxhuar, me hajdutrit që kanë shpërthyer kudo. Zjarret e tilla nuk dominohen vetëm me vullnet pozitiv, as me lutje, kanë nevojë për pajisje, ka nevojë për mbështetje.